Stadiumi i qytetit që filloi të ndërtohet para 4 viteve u përurua sot në ditën e gruas. Ky investim, për të cilin u tha se ishte domosdoshëm, u realizua me fonde të Bashkimit Evropian. I ndërtuar sipas standardeve evropiane, ky stadium tash e tutje do t'i shërbejë sportit ferizajas, konkretisht futbollit. Kristof Shok nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë tha se ky stadium i plotson të gjitha kriteret e BE-s dhe të FIFA-s. Ai tregoi se projektet e ngjashme tashmë janë realizuar në 5 komuna të Kosovës dhe se investimet të tilla do të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Këtu investime dhe ky kontribut ka anë edhe çësje të ndryshme, të cilat ndihmojnë në përmirësimin e jetesës në këtë vend. Ky stadium jo vetëm se do t'u ofrojë mundësi për trajnime dhe ushtrime në këtë fushë, por po ashtu do t'ju jap kurajo fëmijëve që të merren sa më shumë me sport, tha Shok. Në përurim pas investitorëve morën pjesë edhe shumë sportdashës, zyrtarë të institucioneve qendrore, e besa nuk munguan as zyrtarët e komunës, të cilat e nisën festën e gruas me këtë përurim. I pari Ferizajt Muharrem Sparqa tha se fondet dhe angazhimi i Bashkimit Evropian pos përmirësimit të kushteve po ndikon edhe në edukimin e brezave në frymën e vlerave evropiane. Qyteti Ferizajt dhe Kosova janë me orientim propërëndimor, ndoshta më shumë se çdo kusht tjetër në këto shtete të rajonit. Për fat keq, akoma nuk e kemi lëvizjen e lirë, por që mendoj që në një të ardhme të afërt shumë shpejt edhe ajo do të realizohet. Në veçanti jam shumë mirënjohës për kontributin e Bashkimit Evropian dhe shteteve të Bashkimit Evropian që po punojnë që Evropën ta sjellin këtu në Kosovë, në mënyrë që ne mos kemi nevojë që të bëjmë lëvizje me qëllime migrimi, por që bashkë të punojmë për i proceset integruese dhe të integrohemi në Evropë edhe me projekte dhe me objekte të kësaj natyre. E ata që më së shumti u gëzuan për këtë stadium ishin vetë sportistët. Tash më dihet se ne kemi pas probleme shumë serioze sa i përket infrastrukturës sportive dhe fillimisht duhet i falenderoj të gjithë ata që kontribuan në këtë drejtim që na ndihmuan për përmirësimin e kushteve dhe infrastrukturës sportive, këtë rast Bashkimin Evropian, nivelin qendror të ministrisë dhe po ashtu organet komunale. Mund të them se është një ditë shumë e mirë për futbollin ferizaj, se tash më veç po plotësohen kushtet sado këto mos të minimale për përmirësimin edhe të cilësisë së lojës, në këtë rast ne jemi të shumë të gëzuar se kemi tashmë veç kemi 2 qendra ku mund të bëjmë edhe se kampin sportive dhe aktivitet tjera sportive dhe kjo është diçka e mirë. Kjo është një investim shumë i madh i mirëpritur. Shfrytëzoj rosin që në emër të gjithë futbollistëve të Ferizajës të falenderoj Bashkimin Evropian për këtë investim. Me të vërtetë kjo është një punë shumë e madhe, edhe pse është pak i vonuar, mirë po më mirë është vonë se kurrë edhe ne si futbollistë kemi tash më lehtë edhe mundem me aplikuar për shembull strategjitë e trajnerit që i aplikon në letër tash në praktik për shkak të fushës këto edhe nikosisht edhe ruajm fushën me bori natyral. Përveç fushës, stadiumi përfshin edhe objektin përcjellës me zhveshtoret e infrastrukturën përcjellëse. Investimi deri tani ka shumën rreth 500.000 euro, ndërka që u premtua se së shpejti ky stadium do të plotësohet edhe me vendosjen e tribunave.